Një fotografi ku shfaqej deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, ishte vendos kryeministri Driton Selmanaj, ku merrte pjesë ai, snajperisti prej Kodra që dyshoi se po planifikonte atentat ndaj kryeministrit Albin Kurti, ka sjell mjaft reagime në Kosovë dhe Shqipëri. Selmanaj përmes një shkrimi në Facebook ka treguar se si ka ardhur takimi i tij, për të cilin thotë se ishte krejt i rastishëm. Ai thotë se nuk është takuar asnjëherë me të, por gjithsesi ai do jetë në një lidhje të drejtpërdrejtë në këtë moment. Me ne për të sjaruar më shumë rreth kësaj çështje. Zoti Selmanaj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të nderuar dhe gjithë dëgjues dhe shqiptarët të juaj. Faleminderit që jemi ne. Si ndodhi ai takim dhe si ndjeheni për gjithë këto thuajse akuza që janë ngritur ndaj jush për këtë takim? Në fakt, nuk i shoh si akuza, po i shoh si shqetësime të drejta që njerëzit mund t'i kenë, kur eventualisht del diçka që akoma ka shumë panjohura. Por, unë dua të sharoj atë që në të vërtet ka ndodhë, ka qenë në fundi viti 2020, kur unë gjatë asaj kohë isha edhe në pozitin e zëvendës kryeministrit, dhe gjatë kohës kur po utoja për në shtëpi, një miki imi, familjes time, më thot, jemi me dy miq nga Shkodra, kam musafir nga Shkodra dhe t'lutem nëse ke kohë ja dhe na bashkohur në mënyrë që ti nderojmë miqë na vinë nga Shqipëria. Dhe është kultura jona, që ne vërtet edhe ti respektojmë dhe ti nderojmë kushdo që na vijë nga, sidomos në miq nga Shqipëria. Dhe unë shkoj aty, kam qëndruar aty dikon për një orë e gjysmë, me ta, që them drejtën, as i kam kërku emër dhe mbiemër dhe kur jam kontaktu djen nga një media shqipnise, kam kuptu që po bëhet fjallë për këtë emër dhe ky emër që nga i personit në fjallë. Aty kemi qëtu përtham për një orë dhe gjithë shka ka fillu aty, gjithë shka mbyllë aty dhe unë as një herë, unë as një herë vetëm, as kam pas kontakte, as kam pas kur farfor me komunikimi me personin për cilën tash, por ngritën dyshimet të tila, në përcinën në rojë që shpejt të zbarë dhe gjithka qëfar po pretendohet ose qëfar po dyshohet që eventualisht këtë mund tjetë njerë nga personat i cili ka mund tjetë. Pra ju nuk ja dinit as emrin personit me cilin ishit ullur në... Shumë e sakt. Në fakt, miku jemi familjes nime që më kaftu në atë tavolin, e ka prezentu si daja i një personit tjetër që ka qenë aty. A i personit tjetër ka qenë emën Gjergji nga Shkodra, ka thonë kjo është daja i Gjergji. Ka që ka përfundu dhe unë ma nuk e kam pyt kush je, qëfar bën, qëfar emën nuk e, daja i Gjergjit në regull jemi, kemi vazhdu, kemi pi kafe, kemi ngrën pak ushqim, ata kanë vazhdu më pas, unë e kam vazhdu për shtëpi, dhe kaqë, në faktë... Kishtë ndë një interesim a i për Zotin Kurti, për shumbull, nëse mbani mund nga biseda që mund të kryohet sot dyshime? Jo, them drejten, ka qenë biseda aqë mitësore, kështu në kuptimin e që kemi të samusafirën nga Shkodra, sa që asë që ka pas vend, aty të flitet për emrat përveqëm, që për Zotin Kurti, a aqë më pak për Zotin Aliti, ose të shka në gjajshme. Tema krejtësisht mitësore, tema... Më tepër ju intereson të aty nëse si sfidoheshim ne në atë kohë, nisha në pozitën jo pak të rëndësishme, në kuptimin asajt menagjimit pandemi, se e të lasheve që kishëm si Kosovë, kishën, thamë kështu, kurreshtë, kuptonin edhe njerësirë që ishën tavullin, se shfarë pëndohë kështu në kontekstin e punve tona përdiqme. Por jo, tema tila që asë ka pas vend. Por ajo që ka duhet them, edhe diqe tjetër, që ne në Kosovë, nështë ta përdalim nga politikanë e Shqipëri, po supozoj që nuk e di sakt. Nuk është që kemi fort kështu, them, farë kontrole, rigoroziteti, ose them kujdesit ma për po kush po ullet, se po ullet nga në erdi, kush në erdi. Unë dalë bi baza ditore, dhe sot si deputet, dalë bi baza ditore, takohemi njerëz, mund vi njerëz, të ullen miqë të miqëve të miqëve, dhe nuk e kema si të lashe. E kuptan. E më pas të njëtit, mund nesër, edhe të kryjnë dhe bravenarës, mund dyshohen, sepse të ke fundit mund ndelë edhe kjo person në është akrejtësisht i pafajshëm, unë nuk e di, po gjithë se si për Kosovën në shumë e rëndësi besoj edhe për Shqipërinë që gjithë shka të sharohet. E kuptaj. Nëse ka pas plane tila, duhet të sharohet, po edhe nëse nuk ka pas plane tila, duhet të sharohet nga erë kjo situatë, nga erë kjo perceptin, nga erë kjo agent, kush është ma pa krejtë tyre. Zoti Selmanaj, ju e keni pasur informacion për para se të bëj publik pas hakerimit këtyre e-maileve se ka pasur një tentativ për atentat? Ndaj Zotit Kurti, apo tjerve? Jo, në fakt, në Kosovë ka 20 vite që lajme të tila shpesher pa konfirmume
kanë qenë, po thuaj se e kanë kontaminu vazhdimisht opinionin publik në Kosovë. Po vlasin nga pas lufta. Mund vritët ky, mund vritët taj, them, tensione mes subjekteve politike, tensione mes militantëve, periuda e pas luftës më ka qenë edhe më e egër, dhe më tërë kohën, më thonë drejten, edhe kur kam dëgju, i kam pasi, janë pjesë të agendave dikuj që dëshirojnë të tensionojnë situatën, po pa pas ndo një qështje konkrete kështu, adi një qështje të tek e fundit organeve të rendit, organeve drejtësisë, cila do të mirën, kështu, do më kështu i kam pa. Dhe në momentin e fundit, kur i ndëgjoja këto, i mirja, kjo është pjesë e vazhdimit të agendave dikuj për tensionim të situatës. Por kur dje, në fakt, kur jam kontaktu nga media e Shqipërisë, unë asit delë më të vogërë, se kishtë për këpër bëtë fjallë, deri sa ma kanë dërgu fotografi. Kur ma kanë dërgu fotografi, të është po, unë jam pikërish në këtë tavolin, të është po, psa, këtë që ka personi që vëdyshohet, ma asë i delë se kisha, asë për emën, asë për, se deri djeun asë fotografi, nuk e kam patë të këti personi, se si duke këtë person me këtë emën që flike këtë 2-3 ditë e fundit në përmediat në Kosovë. Zyra, po themi, e një funksionarit lartë të policisë të shtetit, duhet marë mën konsiderat, është më shqetsuese se sa ato çfarë fliten në ambientet politike të përditshme? Absolutisht po, mënoj që çdo situat duhet kemi kujdesin maksimal, sidomos organet cilat paguen për këtë fund dhe kanë mandatën e tyre, duhet ta çojnë deri në fund. Po them, edhe nëse ka diçka të vërtet, duhet zvoluat, po edhe nëse nuk ka diçka të vërtet, duhet zvolu ka ardhë ky, ka ardhë kjo, mos është agjendë dikuj, që vërtet në Kosovë, asësit mos arrim, ta dekontaminojmë këtë hapsin politike dhe publike që njerëzit punojnë lirëshëm politikë dhe të institucje. Mendojnë për diçka tjetër, se ta zhvillojnë vendin për jo që dikush nga ose nga shteti ami yni nga Shqipëria të vinë lajme që dikush nga atje po planifikon të vrasë diken. Këto janë, unë menoj që i takojnë një periudhë tjetër dhe një periudhë të tërë të historisë sonë së shqiptarëve. Ju keni ndonjë dyshim se kush mund të interesoj kjo çështje që... Në, është problem, është problem në është të ketë dilema tila, po ne në Kosovë gjithmonë kemi pas një adresë, kemi ndu që këto situata dhe këto them mjegullina, gjithmonë adresë për neve ka qenë Serbia. Serbia ka qenë interesuar gjithmonë që në Kosovë të mos ketë stabilitet, Serbia ka qenë ajo e cila ka qenë interesuar gjithmonë që në Kosovë të ketë vllabrasje, të konsiderohet si një projekt i dështuar shteti i Kosovës, të krijohet një përshtypje që këta janë të pashpresë, sepse këta nuk dinë të menaxhojnë veten e tyre, këta vrasin njëri tjetrin, këta luftojnë me njëri tjetrin, këta s'janë gatshëm për demokraci, këta nuk kanë kulturë etatiste e kështu shumë e radhë, dhe në gjithmonë për neve ka qenë produkte të kuzhinave të Serbisë. Kjo ka qenë adresa supozuese, më thema, se jo që kemi pasë argumente të caktuara, po kemi si supozime, kemi pasë gjithmonë që nga ta mund na vije e keqja e përditshme. Pa, po shpërcoj këtë mundësi për t'i bërë dhe një pyetje për ato që po diskutohet shumë si korniz e re negociuese mes Kosovës dhe Serbisë. Është folur shumë, vetë dhe presidenti Vučić ka pranuar se ka një ofertë të tillë në tavolinë. Si e shikoni ju, keni qenë në postin e zëvendës kryeministrit, Lidhja Demokratike e Kosovës, sa duhet marrë në konsiderat nëse ekziston vërtet një kornizë e re negociuese? Tani sem dokumentet tila, ose të natyrave që lidheshin me dialogun, edhe këto fatkitsisht, sem ose nuk e di nëse mund quhet fatmirësisht, por kanë qarkullu të llojeve të ndryshme, qënë nga fillimi i procesit dialog. Madje së fundmi kishim edhe ato për idetë për shkëmbim territorish ose ndarësh. Unë nuk mund të flas me siguri nëse vërtet janë sakta këto dokumente, sepse nuk janë konfirmuara akoma, dhe si ti, unë rezervuam të jam mendim për draftet cilat nuk e tipurimin. Ato që ka është shumë rëndësi për Kosovën, është të ketë një transparencë maksimalin të proces, e që fatkeqësisht, kryeministri Kurti ka vendosë që procesin e dialogut të mbaj krejtësisht të mbyllur. Dhe mërë, kuvendu i Kosovës dhe skena politike në Kosovë është shëndru në spektator të këti proces. Ne nuk dim fare qëfar pëndodhë në procesin e dialogut, ne nuk dim fare qëfar bisedon zoti Kurti në takimet që imba në Bruxelles, ai as nuk je pas publike, as nuk vjen të raportojnë kuvend, për kundër që ka rezolutat kuvendit që obligon që ta bëjnë gjithë tillë, gjithmonë para, gjithë takimi dhe pas gjithë takimi, ai nuk e ka
them promovu ose publiku strategjin dhe platformën e tij për negociata, për dialog. Nuk, domethënë gjithçka është në terr informativ. Kosova dhe parlamenti dhe partitë politike jemi në terr informativ, ajo që na duhet që të kemi një transparencë maksimale të procesit dhe një koordinim mësh me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vende të tjera në mënyrë që ky proces të merr epilogun ashtu siç do duhet ta merrte që të përfundoj me njohjen reciproke duke mos u prek fare rendi juridik në kushtetues i Kosovës. Kontekstet të çështë të tjera, besoni që kam rezervat mia për dhënë interpretime të caktuara për dokumente për cilat as autenticiteti i tyre nuk është i vërtetuar dhe askush nuk del të thotë që po, unë jam prapa dhe kjo është propozimi që duhet të merret seriozisht.